Figura mirë se erdha në Bonn. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E di që ka kohë që kemi provu me kontaktu, me gjitha të me që po qëndro në Prishtinë, sigurisht me shumë dëshirë vendosëm me u taku edhe me marrë ma shumë prej përshtypjeve tua, prej sukseseve tua të fundit, prandaj po shfrytëzoj rastin me njerë me të uru. Faleminderit shumë, ashtu është, kemi bërë disa përpjekje dhe tani që erdhi spontanisht rasti, unë t'jem këtu për shumë shkurt edhe gjitha kohën që të ndaj edhe unë me ju disa nga eksperiencat e fundit. Po e nisi me sukseset e tua të fundi që u diskutuan shumë dhe jo vetëm në rrethin kulturor në Kosovë, po dhe thoi edhe në rajone më gjërë, të ndalemi të Turqia të çmime të rëndësishme që ti i sole prej atje, jo vetëm për vete, po një një mënyrë edhe për gjithë Kosovën, çmimin Leila Gençev. Ashtu është, do flisja pak për konkursin një disa informacione të shkurtra, do thoja. Spari, zonja Leila Gençev ishte la diva turka, e quajtur ashtu një ndër zërat më të spikatur të shekullit të 20, e cila bëri një karrierë të jashtëzakonshme dhe ku qendrën dhe vitet e fundit i kaloi në Milano, në Scala di Milano, që është një ndër teatrot më të njohura në botë. Dhe nga diva është edhe emri i këtij konkursi, i cili mbahet nga viti 1995, dhe jam jashtëzakonisht e lumtur që unë isha fituesja absolute e çmimit të parë, si dhe çmimit special i cili mundon nga Teatro alla Scala. Çmimi i parë, si e prite? Dhe a e ke menduar që do të triumfosh kaq shumë në një garë kaq serioze të operës? Ashtu është, bëtë mirë që e përmendët, sepse konkursi Leila Gençev, të gjithë kush merët me këtë profesion, dhe në përgjithësi muzicientët e din sa prestigjios është dhe sa ka një kriterium shumë të lartë. Kështu që nga qindra e qindra aplikues dhe konkurues në këtë konkurs, u seleksionuam në qytetet të ndryshme të botës, unë personalisht bërë audicionin në Milano, pasi që aty dhe jam, dhe kur mora rezultatin pozitiv që të kaloja në fazat e ardhshme të konkursit, ishte një lajm shumë i gëzuar për mua, sepse hyra do thot në rrethin e pak më të ngushtë të konkurentëve për këtë konkurs, për fitore. Të fillim ishte ndjeve si sukses, sepse dhe t'jesh në mesin e atyre që tashmë janë pjesë rrethit të ngushtë, është një sukses në vetë. Ashtu është, nga qindra e qindra operist, këngëtar të operas nga bota, u kualifikova që të shkoj në çerek finale, semifinale dhe fatmirësisht u kualifikova deri në finale dhe fitova tër konkursin. Kështu që vetë kjo procedura dhe vetë prestigjioziteti dhe kredibiliteti i këtij konkursi në rrethin e operas dhe në botën e operas flet mjaft. Ndërsa nga perspektiva ime dhe nga emocioni im, do të thoja, është një ndjenjë jashtëzakonshme, sepse çdo herë në çdo profesion dhe nga çdo kush kur impenjohesh shumë dhe kur sakrifikon dhe investon shumë në veten, sidomos dhe në profesionin tënd, çdo fitore, çdo satisfaksion është një gëzim i jashtëzakonshëm. Marigona ishte më e reja në këtë garë? Ashtu është. Ashtu është, nuk ndodh për herë të parë, ka qenë disa raste kur un jam zakonisht më e reja, nuk e di kështu rastësia po jo, por edhe në këtë konkurs kisha konkurent shumë të denjë, këngëtar të shkëlqyer të operas, të cilët janë në kulmin e karrierës të tyre, janë gjithashtu edhe të përfshirë në teatro të ndryshme të operas në përbot, dhe unë qëlloj që me moshtë isha më e reja, por gjithsesi që konkurimi nuk bazohet as pak në moshën. Marigona, duat ndaleme pak tek jo vetëm organizimi, por edhe rëndësia që kanë këto evenimente për të takuar njerëz të rinj të rast të fushës përkatëse dhe për të shkëmbyer jo vetëm përvojat, por edhe mundësinë e lidhjes së bashkëpunimeve, por paraprakisht flasim pak për përshtypjet e jurisë, cilat kanë qenë përshtypjet e jurisë, sepse edhe ato ndonjëherë din me qenë orientuese për karrierën, punën e më të tjeshme. Ashtu është pikërisht, konkurset të tila, edhe po nuk patë fatin dhe po nuk kualifikohesh në fitore, kanë një rëndësi të jashtëzakonshme, sepse të ofrojnë mundësi të dëgjojnë njerëz me shumë influencë në botën e operas, agent të ndryshëm, menaxher, shtëpi operistike, drejtor të operave dhe në përgjithësi profesionist të fushës, por pa tjetër që një konkurs e bën prestigjoz edhe çmimet edhe juria, antarët e jurisë. Do të marrë disa minuta sa për të përmendur emrat, pasi që është një juri jashtëzakonisht prestigjoze,
dhe çdo vit sjellë emra të botës operës. Këtë vit presidente e jurist ishte zonja Luciana Serra, e cila është emri saj flet vetë, do të thotë është një soprano jashtëzakonshme dhe kisha nderin që të kryesonte jurin një zonjë si kjo dhe në përgjithësi me emra kaq të mëdhenj dhe të më vlerësojnë mua si fituese. Antar tjetër ishte zotri David Golland, i cili është përfaqësues i Royal Opera House i programit Jet Parker në Covent Garden. Ishte zonja Jekta Kara, i cila është drejtoreshe Istanbul State Opera, opera shtetërore të Stambolit. Ishte zonja Izabela Klosinska, e cila është drejtoreshe Operas Narodova në Poloni. Ishte zotri Antonio Pirolli, i cili është maestro dirigent italian me një famë dhe me një karrierë të jashtëzakonshme. Ishte zotri Alain Sourin, i cili është drejtori opera në René, opera së René në Francë, dhe ishte zotri Gianni Tangucci, i cili është gjithashtu në operan e Firenzës, si dhe drejtues në Maggio Musicale Fiorentino. Kështu që të kualifikohesh, të vlerësohesh dhe të dekorohesh me fitore, dhe jo vetëm me çmimin e parë, i cili është kryesori, por edhe me çmimin special të Teatro alla Scala, nga personat që sapo përmenda, të cilët janë në botën e operas dhe janë shumë kompetent dhe shumë profesional, është një gëzim i jashtëzakonshëm. Këtë juri nuk e dëgjova një emër shqiptar, cilat ishin për shtypjet e atyre për preardhjen të ndër shqiptare, për faktin që jenë nga Kosova, dhe a ka një huri ata për kualitetin vlerat artistike që janë në Kosovë? Si që dhe thash, pra juria është e një nivelit të jashtëzakonshëm botëror, janë drejtora, janë antarë të operave të rëndësishme në përbot, kështu që normalisht që kur ke mundësin që të marrësh këshilla dhe sugjerime nga to, drejtohen në aspektin profesional, dhe kështu që unë kisha rekomandimet më të larta, kisha komplimentet jashtëzakonshme për teknikën e të kënduarit, të cilën falënderimin jetësor ja dedikoj profesoreshës time dhe mbi të gjitha nënës time, zonjës Merita Juniku, mezzosoprano. Përveç aspektit teknik të përgatitjesime profesionale, ata spikatën edhe zërin dhe në përgjithësi materialin që unë do të fatmirësisht e posedoj, si dhe interpretimin në përgjithësi, i cili u bëri shumë përshtypje në çdo fazë të konkursit. Kështu që të marrësh këshilla, të marrësh sugjerime, komplimente dhe disa drejtime nga persona të tillë, është një fat i jashtëzakonshëm edhe po të mos fitosh, por gjithsesi që me fitore plotësohet dhe gjithçka bëhet më e bukur. Lexohet edhe në veçantën zyrtare të këtij konkursi kaq të rëndësishëm të operës që fituesit e këtij çmimi janë ndër emrat më eminent të muzikës klasike në botë, dhe besoj se ky ka më qenë rast i mirë edhe për karrierën tënde të mëdhutjeshme si artiste muzikës serioze. Megjithatë, dua të di se me çfarë programi i fitove zemrën juris në këtë rast, çka performove? Po,
Atëherë, struktura e konkursit në fillim të konkurimit, të aplikimit që bëhet nga çdo konkurent, kërkon që çdo njeri nga ne të performojmë një arje nga oratorio apo kantata, cila është obligative. Dhe pastaj total 5 arje të operave në zgjedhje të lirë, normalisht në gjitha rregullat siç janë në të gjitha konkurset prestigjioze në botë. Kështu që nga mesja e Handlit, unë zgjodha arjen Rejoice, Greatly, e cila është një arje shumë e bukur dhe përfaqëson shumë bukur stilin baroken dhe atë të kënduarit të një kantate dhe një oratorio e cila gjë dhe kërkohet në konkurs. Ndërsa arjet operistike që zgjodha, ishte arja e Manon nga Manon e Masnes, ishte arja e Lucias nga Lucia di Lammermoor e Donizettit, ishte aria e Glitter and Begay nga Bernstein dhe gjithashtu aria finale e cila edhe u zgjodh nga juria që unë të performoj në natën finale me Borustan Symphonic Orchestra, ishte aria e Violettes nga La Traviata, e Strano a Forse Lui Sempre Libera, do të thotë e tër skena. Ishte një program, do të thoja, mjaft kërkues, dhe që u mundova ta zgjedh normalisht me sugjerime dhe me këshilla të pedagogës në mënyrë që të prezantoj sa më mirë vlerat e mia dhe të ketë një lloj-llojshmëri ky program, pasi që dihet që në konkurse gjithmonë zgjidhen gjërat më të spikatura të repertorit të një këngëtari dhe unë zgjodha këtë program që të konkuroj dhe ishte shumë, më solli shumë fat. Prej Turqisë dua të kalojm pak në Itali sepse ka muaj që ti je atje angazhuar dhe është menduar që ke shkuar për studime, megjithatë bëhet fjalë për diçka tjetër. Na trego më shumë për punën që po bën në Itali në këtë kohë. Për çmimin që folëm, për çmimin e madh Leila Gencer dhe çmimin nga Teatro alla Scala, janë dy nga arritjet e fundit, do të thoja. Ndërsa sa i përket konkurseve dhe në përgjithësi garave që unë kam marrë pjesë, ka qenë ndër më të mëdhenjtë, do të thoja, duke filluar nga Marie Kraja, ku fitova çmimin e dytë, gjithashtu nga një juri shumë prestigjioze me drejtor të operas Vienna Staatsoper, të operas së Suedis, Greqis e të shtetet të ndryshme. Pastaj gjithashtu mora pjesë edhe në Sali Cedoro në Itali, ku gjithashtu u dekorova me çmim të dytë nga një juri shumë prestigjioze, si dhe fitova konkursin Azliko edicionin e 66, i cili me vetë përvojën dhe vetë traditën që ka ky konkurs operistik flet mjaft. Është një konkurs shumë i rëndësishëm në botë për operan dhe është një konkurs që edhe më hapi shumë dyer në botën e operas. Menjëherë pas fitores në këtë konkurs, në një periudhë shumë të shkurtër me muaj, do thoja, mua më dha rasti që të fitoj dhe të debutoj në operan Royal Opera House në Muscat, ku unë debutova me rolin e mbretëreshës së natës nga Wolfgang Amadeus Mozart në operan Flauti Magjik. Vetë roli është një rol shumë impenjues, po gjithsesi që të debutosh dhe ta kesh si rol të parë në formë skenike në një produksion shumë të madhë, në një opera shumë të rëndësishme, është një nismë shumë e mbarë për karirën time operistike. Kështu që nga ai debutim vazhdova edhe në Tiranë ku performova rolin e konteshës në Dasmën e Figaros nga Mozart dhe tani përvazhdojnë rolet një nga një përvoja të shumta operistike, gjithashtu edhe koncertale, të cilat janë shumë të rëndësishme për mua dhe për zhvillimin tim të karrierës time artistike. Kështu që Italia tani më u bë gati një vit do bëhet që ka një vend të rëndësishëm në karrierën time, që ishte fati që aty të më hapen shumë dyer dhe të vazhdoj punën tani më si angazhuar me kontrat në teatrot e Lombardis, ku kemi shfaqje të shpeshta dhe gjithashtu edhe parasitje koncertale jo vetëm operistike. Thank you.
mendoj që tashmë po bëhet gatje një vit punë në Itali dhe sikur ke nisë me u shkëput prej Kosovës. A do t'jesh edhe gjatë në Itali dhe a e ke menduar kthimin në Kosovë? Puna jonë është një punë që të qënë në të gjithë botën. Unë e shioj shumë edhe bëj me shumë dashuri mbi të gjitha, por me përkushtim dhe me impenjim shumë të madhë. Kështu që kam fatin që të më hapen dyrë në përbot dhe të interpretoj në opera dhe në skenat të operas të ndryshme dhe të rëndësishme në përbot. Nuk do të thoja që jam shkëputur në kuptimin bukfal të fjales. Gjdo herë puna të dërgon në vendet të ndryshme, si do mos profesioni unë, kështu që nuk do thoja diçka më shumë për të ardhmen, pasi që ofertat dhe planet për të ardhmen janë ende në shqyrtim, por pa tjetër që me një nism të mbarë dhe me sukseset tani më që edhe i përmenda në bisedën tonë, gjithashtu që unë nuk do të ndalem duke punuar dhe duke investuar në vetën tim dhe në profesionin tim, kështu që priten udhtime, priten angazhime të tjera, të cilat me shumë kënaqësi do i ndaj me publikun. Manikuna, po të uroj suksese të reja dhe faleminderit që ndave kohën për shikuesit tanë. Ishte kënaqësi që më në fund u realizua edhe ky bashkëbisedim mbi konkursin Leila Gencher dhe gjithashtu edhe unë ju falenderoj juve për ftesën dhe përshëndes të gjithë teleshikuesit.